Po ja kërkoj kryeministrit greqishtë sot himar. Ai kryeministri që vjen himar, ta aplikoj censusin e vetë deklarimit në çamorita të minoritetit dhe nuk e dhe nuk e kryeministrin. Po ta mbajti gjë kryeministrin dhe dërgoj. Po dolet sot me kryeministrin atje. A dolet me kryeministrin? Këtu ke, po ju thoni, këtu ke pajisjes të minoritetit. Ju thoni bëni si themi ne, po mos bëni si bëjmë ne. Jo, ke gabim. Teleshokimi është të maksimum. Po ne do bëjmë si Greqia. Ne do aplikojmë të njëjtën proces si shteti grek. Ne do jemi bashkë patriotë të atë sa afirë. Kur të bësh kryeministë? Njësoj, asë gjë më shumë. Kur të bësh kryeministë? Asë gjë më shumë, nuk do. Kur të bësh kryeministë? Se nuk të qasin të dera dhe të vajzën e prishtit të përnuse. Këta e një dhërë të një. Një herë, një herë ja u dështonë. Dhe gjo, të ta helë poshtë argumentat që të pak. Të ta helë poshtë argumentat të këtë pak kompër para. Një studim, e tha pak dhe Zoti Miqo, një studim i rinë, me emra konkret, rezulton që nga zonat që ju i njihni si minoritet, që kanë zjerë 659.000 banor grek në censusin e 89-ës, na rezulton që kanë emigruar dhe nuk janë të regjistruar si grek në teritorin shqiptar. Me ligjin që ju propozuat në kushtet 2011-ës, këtyre u ahoqet automatikisht të drejtën. A është kjo shkelje të drejtave të njeriu?